se ke përqesh Fiorin? Ti se ke përqesh Fiorin? E para bashkë me Ifin e keni përqesh, e keni tallë për çfarë? Për çfarë më futi mua në tallë? Çfarë keni tallë? Për çfarë keni tallë? Ti duhet ti, kujdes me gishtat. Çfarë janë të shenja që bëri? Jeni të rreziti me. Ti ka hyrë vet janë çep shumë. Maj veni ta, janë prek me atë. Mos ma prek. Çfarë? Tani çoja ku jam su. Mos ma prek.